Maqedonia e Veriut i është bashkuar vendeve evropiane që ndaluan fluturimet nga Britania e Madhe pas njoftimeve për një variant të virusit COVID-19 që është zhvilluar atje. Shkupi mori sot vendim për ndalimin deri në fund të këtij viti të gjitha fluturimeve nga Britania e Madhe. Po ashtu autoritetet urdhërojnë karantinën apo vetizolimin 2 javor për personat të cilët vinë nga Mbretëria e Bashkuar, qoftë në mënyrë direkte apo përmes shteteve të tjera, siç bëri të ditur kryeministri Zoran Zaev në një konferencë shtypi. Nga ana tjetër, Serbia ka vendosur që në kufit e saj të mos lejoj hyrjen e personave pa një test negativ PCR, çka bie ndesh me marrëveshjen midis saj, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për qarkullimin e lirë dhe pa pengesa të shtetasve të vendeve respektive. Maqedonia e Veriut tash për tash nuk planifikon të marrë masa reciproke. Teksa gjendja me koronavirusin në Maqedoninë e Veriut vazhdon të jetë e rëndë për nga shkalla e vdekshmërisë, ndonë se numri i pacientëve që kërkojnë të shtrihen në spitale është në rënje sipas autoriteteve shëndetësore. Këto të fundit thonë se janë në komunikim të vazhdueshëm me prodhuesit e vaksinave kundër koronavirusit. Za Pfizer vaksinata, za AstraZeneca, za Moderna ili za... Kryeministri Zaev tha se po bisedohet me kompanitë Pfizer, AstraZeneca, Moderna, madje edhe me prodhues kinez. Vendi ka garantuar 833.000 vaksina përmes mekanizmit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për vaksinimin e 400.000 personave. Përparësi në këtë mes do të kenë mjekët dhe personeli mjekësor, qytetarë me sëmundje kronike dhe të moshuarit mbi 65 vjeç. Da kupime vakcina. Zoti Zaev tha se qeveria nuk do të presë grante për rezervimin e vaksinave dhe se për këtë qëllim ka ndarë 1 milion euro për blerjen e vaksinave shtesë. Por ligjet e këtij vendi kërkojnë që furnizimet të bëhen përmes paraqitjes në tenderime publike, çka kompanitë e mëdha prodhuese të vaksinës nuk do ta bënin në këtë periudhë. Prandaj qeveria në Shkup po shikon mundësinë e gjetjes së mënyrave apo ndryshimit të ligjit për furnizimet publike. Deri tash në Maqedoninë e Veriut janë regjistruar 2292 viktima nga mbi 78.000 raste të prekura nga virusi, prej të cilëve 54.000 rezultojnë të shëruar, teksa 22.000 janë raste pozitive. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.